Në Prishtinë po zhvillon punimet e seminari i 30 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare ku një numër i konsiderueshëm studiuesish nga vende të ndryshme të botës po japin ndihmën e tyre në fushën e albanologjisë. Organizatorët thonë se ky aktivitet i themeluar në vitin 74 është ngjarje shkencore dhe kulturore me dimension edhe kombëtar. Të ndjekim nga Prishtina korrespondentin ton Leonat Shehu. Mbi 120 studiues nga shumë vende të botës, të tillë që duan të mësojnë gjuhën shqipe, që merren me përkthime ulumtime në fushën e albanologjisë, po marrin pjesë në seminarin e 30 me radhë mbi gjuhën, letërsinë e kulturën shqiptare. Drejtuesit e tij thonë se seminari është një ngjarje rëndësishme shkencore e kulturore për Kosovën dhe shqiptarët në Ballkan, ndërsa është bërë pjesë e pandashme e jetës shkencore e politike të Kosovës. Drejtori i seminarit, Bardh Rugova, thot se interesimi për pjesëmarrje është gjithnjë më i lartë në këtë veprimtari, që për një kohë të gjatë ishte cilësuar si një ngjarje shkencore dhe kulturore me dimension kombëtare madje patriotik. Dhe në mëmburje, sot mund të themi që albanologjia është në duart mira, për shkak se kemi një numër të madh të studiuesve të rinj në moshë, në moshën 30 vjeçare ose rreth moshës 30 vjeçare, të cilët gradualisht janë duke u shëndruar ose duke zënë vendin e autoriteteve të njohura, të cilët i njihnim në vitet 70-80-90. Zoti Rugova thot se në këtë seminar do të trajtohen dy tema. Si vjet kemi zgjedhur që në sesionin shkencor të gjuhësisë të trajtojmë ose të rrahim temën e gramatikës shqipe në tekstet shkollore. Do thotë të bëjmë një rilexim të tyre, të bëjmë një lexim kritik, të shohim mundësitë eventuale për përmirësime, ndryshime ose për plotësime me drejtimet e reja të gjuhësisë përgjithsisht. Ndërsa në fushën e letërsisë kemi zgjedhur temën letërsia shqipe diasporës, duke pasur parasysh se një pjesë shumë e madhe e letërsisë shqiptare është ajo e realizuar si në diasporë. Dhe kur themi diasporë, duhet të bëjmë këtu një dallim themelor. Diasporë kemi parasysh ngulimet, jo mërgimin e zakonshëm njerëz të cilët kanë shkuar jashtë vendlindjes dhe kanë vepruar atje, por letërsi e cila është krijuar në ngulimet, për shembull te arbreshët e Greqisë, te arbreshët e Zahës, te arbreshët e Italisë, në Ukrainë etj. Zoti Rugova thot se seminari mbi gjuhën, letërsinë e kulturën shqiptare ka krijuar albanolog të shquar në të gjithë botën. Pjesa më e madhe e albanologëve të shquar janë nxënës të këtij seminari, pjesëmarrës të këtij seminari, pjesëmarrës në për vite të ndryshme. Shefat e departamenteve kudo që mësohet gjuha shqipe në botë janë njerëz të cilët kanë kaluar në për këtë seminar dhe rezultatet më të punimet, studimet të cilat bëhen janë jashtë Kosovës dhe Shqipërisë, janë nga njerëz të cilët kanë kaluar në për këtë seminar. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare është themeluar në vitin 1974 dhe është mbajtur rregullisht deri në vitin 1991 kur është ndërprerë nga autoritetet serbe. Në vitet 1995 e 1996 sesionet e këtij seminari u mbajtën në Tiranë, ndërsa nga viti 2000 seminari është rikthyer në Prishtinë. Studiuesit e çmojnë atë si një ndër projektet më frytëdhënëse për zhvillimin e gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.